Ministria e Mbrojtjes ka përcaktuar projekt ligjneri për mbrojtjen civile, i cili përcakton qartë tashmë të gjitha përgjegjësitë dhe masat që do të duhet të merren në rastet e fatkeqësive natyrore. Ministria Gjaçka dhe kryeministri Rama e vunë theksin tek marrja e masave në kohë nga institucionet e jo kur mbërrin përpara faktit të kryer. Këtu sfida mbetet e përditshmja. Jo momenti kur emergjenca shfaqet. E përditshmja si një përpjekje e vazhdueshme për parandalimin. Për atë prekjen dhe kurimin e të gjitha pikave të dobta dhe për lidhjen e të gjitha hallkave të një zinxhiri që duhet të na garantojë uljen e vazhdueshme të riskut. Në projekt ligjin e ri parashikohen edhe masa ndëshkimore për të gjitha institucionet qofshin shtetërore apo private, që nuk kanë një plan të emergjencave. Planet për emergjencat civile tani më do të jenë të detyrueshme. Edhe për institucionet shtetërore, edhe për subjektet private në sektorët e shëndetësisë, të arsimit, mirëqenies sociale, turizmit, mjedisit. Dhe kjo do të lidhet me sankcionet qarta për çdo institucion apo për çdo subjekt privat. E në fund, Rama nuk kurseu dhe kritikat për bashkitë. Nuk mundot që njësitë e qeverisë vendore të jenë të pavëmendshme, dhe jo vetëm të pavëmendshme, po nganjëherë edhe të papërgjeshme, njësoj si një pronar i një lokali dasmash.